Të shtuna me armë zjarri janë raportuar mbrëmjen e së entes në Korçë. Sipas informacioneve, tre persona janë konfliktuar për motive të dobta. Të përfshirë në këtë ngjarje kanë qenë dy vëllezërit me inicialet DD dhe MD, të cilët për motive të dobta janë konfliktuar me shtetasin me inicialet FR. Si pasoi, njëri nga dy vëllezërit ka qelluar me armë, ndërsa policia bën me dije se dy vëllezërit janë identifikuar dhe tashmë janë shpallur në kërkim.